Respekt dhe trujt Zotit, vla. Trujt Allah, mal. Si tha? Qa meni kam unë, ja u kam thonë, për letë vazhdojnë këto jërë me programin e vetë, me debatet, por meni e ime dhjetë që jam drejt aset që lisim të aqojmë finale dhe pse jo për çmimin. Men, respekt e vla, trujt Zotit, vla. Mos ashtu. Por... Ajo e mirit ishte lezeqme fare, tha e prej ka ke mjekra tha se mu duk si ku kishte silikon. Ta një bin gjumë tjetri, por anë gjumë tjetri, i bie ta një që ti presësh veshin, ti thush, masi ti presësh veshin, ti thush, ore, ta prejva këtë vesh se mu duk se i kishe falso. Higu ki mua betë tani, po s'ka problem se kjo u toleru vet nga Big Brother. Kështu që... Po dhe Roza boni i veprim pasaj që mje i tha i Romeo që masu qonë kom tani shift dyshin edhe bosi Luizi. Një është tani dhe nuk e përfajso do të njëri atë njëri e ka përfajsimin e vetë. Gjdo njëri ka këshu që pa ne po thëmë, këto letarë që kopjojnë mu nuk më përqenjë fare. Po që të ari merit i thot që unë të kapa nga mjekra se mu duk si silikon, i bie tani që tjetrat tani rigja t'ja fusi, t'ja presi veshin për shemull merit, e ti thot, o meri mu duk si vesh falso, pra ne t'ja preva, po masi t'ja presi. Shqy që këto janë galata, këto janë umore që lojtarët janë të mësum nga produksionit dhe i thush këtë lej mënyrë si më falj. Kurse për punën, lidhje me punën e Rosit, boni pasaj një gjes që nuk ishte i bugur dhe Romeo e kapi që boni atë gjesin që boni Luizi du t'i shof gjithë banoj, po Luizi ishte person tjetër e boni aty ku Rozi e boni vend nga bum kurse Luizi e ka bon vend në dur atë veprim. Meri zjarë sante, jo, Meri është magjistare, vazhdoa i menimi im që Meri është magjistare, por tani neve trujmë tani banorët kur flejnë gjumë se noshta ne i banorët do t'i duket ne i vesh falco aty, do t'a presi, do t'i thot produksionit tani se edhe unë t'jem, mu Meri mje favore tani, zdo loj banori, i pres veshin njonit aty dhe i them, të lutëm produksion mu mu duk si vesh falso edhe preva, si që ju duk asajt për shemull që ju duk mjekra falso, ju duk me silikona dhe kaq. Por që, kurse dhe gjendë aty mrena që ju e shifni dhe vetë, ngellet lisi edhe pik, vetëm kjo, Romeo është letar shumë i fort, vetëm duhet dini diçka njerës. Ky sheri Romeo Rozi, Roza, më duket një sherë që dum me të rejsh njoni tjetërin finale. Vetëm njoni tjetërin, dum me të rejsh njoni tjetërin finale. Vlonjadët janë zjutë, vla. Vlonjadët ku janë dy mrenat, bojën gjithmon të dy bashkë dhe gjenë mundësin si ta qënë njoni tjetërin finale dhe për ja japin shikushmërin njoni tjetërit ke publiku. Ky është mendimi im. Nuk është se është original kjo lloj sherri, po që vlonjadët janë zgjutë dhe çojnë njëri tjetrin finale gjithmonë edhe keni për ta paqë miqësi atyre dhe jetë shumë e fortë jashtë. Kështu që ato janë zgjutë në këtë moment dhe duan me çu njëri tjetrin finale. Kjo është mendimi im. Tani noshta mund të jetë edhe e drejtë, por unë me ajse i njoh vlonjadët, vlonjadët janë nonat me çu njëri tjetrin finale ose për të ecë bashkë dhe ku e ka rrugtimin në çdo lloj emisioni, jo. Kështu që ky debati Romeo Rozi po më duket që është debat më tepër më afro publikun ndaj vetës të dy bashkë edhe për ta çuar njëri tjetrin finale. Kështu mendoj unë se edhe Romeo e duan shumë si familja të. Kjo është mendimi im sepse vlonjatët janë zgjut, njerëz zgjut vëlla dhe vlonjatin e merr me vete deri në fund misionit vet. Nuk në për shemën si këto venit e tjera. Polisi ngellet legenda e ona dhe i ne atë do përfajsojmë edhe unë pakten si Alban do mështes lisin. Me duhet kishtë dalë normal që duhet kishtë dalë. I rritë zotit gjithë flasin prap jeni më të mirët. Le më lisi me kokë poshtë, lisit kur ti japin
ato dy fjalë ka lisin e shohim gjatë javës da na knoj shpirtin, na knoj zemrën. Kur e pyesin aty, dija i si përgjigjet dhe i përgjigjet ju jep kënaqësi dhe juve. Lisin ledionën dha. Ju ruaj Zoti gjithë.